Përshëndetje të dashur miq, mirë të takuam në këtë mësim të ri, në një mësim i programit Access, i cili është një mësim në vazhdim e mësimeve të playlistës të krijuar për programin Access. Tema e sotme ka të bëjë pikërisht me format, mënyrat e ndërtimit të tyre dhe një pasqyrë përmbledhëse për formularët. Duhet të kemi të qartë një gjë që format është kapitulli më i bukur dhe më i rëndësishëm të themi për sa i përket programit Access, është bukuria e këtij programi dhe për këtë arsye ne do të trajtojmë atë në disa mësime në mënyrë të zgjeruar për të dhënë pak a shumë në mënyrë të përmbledhur konceptet kryesore për formularët. Mund të themi që formularët mund të bëjnë një kapitull kryesor dhe nëse do t'i përmbledhim të gjithë temat që kanë lidhje me to, mund të formojë një libër i tërë për sa i përket këtyre formularëve. Atëherë pa humbur kohë, sot kalojmë pikërisht në format, mënyrat e ndërtimit të tyre dhe përmbledhje. Një pasqyrë përmbledhëse për sa i përket koncepteve kryesore që kanë bëjnë me dizenjimin e formularëve. Para se të kalojmë tek ajo, ne do të sqarojmë çfarë janë formularët. Formularët shfrytëzohen për shfletimin e të dhënave në ekran ose për azhurnimin e tyre, duke i marrë të dhënat direkt nga tabelat e bazës ose përmes pyetjeve të ndryshëm, të filtruar, të sortuar ose të filtruar dhe të sortuar njëkohësisht. Pra mund të përdoren për këtë gjë, por paraqitja e dhënave tek formularët bëhet në një mënyrë më estetike dhe më të bukur dhe njëkohësisht ata shfrytëzohen më mirë për të hedhur të dhënat. Për të si ndërtohen formularët, kalojmë pikërisht në database-in ton të krijuar pikërisht me emrin biblioteka. Pra, me emrin biblioteka, këtu në këtë database shohim që kemi disa objekte dhe kemi edhe një formular. Nëse kemi formular me emrin librat. Ky formular me emrin librat është i tipit split form, pra një form e ndar, mund të themi, ku jepen të dhënat veç për një regjistrim dhe të dhënat bashk për gjithë database-n ose tabelën. Nëse do klikoj te ky formular, pra te kjo form, japim doppio klik te librat dhe vëmë re se sa bukur paraqiten të dhënat pikërisht në këtë form. Pra po të shohim, emri i formës është pikërisht librat dhe unë kam përdorur dhe dy butona që quhen butona navigues, butoni back dhe butoni forward, pra buton të cilat na çojnë neve para dhe pas në një regjistrim. Po të vëmë re këtu janë paraqitur fushat që mua më kanë interesuar për këtë formular. Këtu paraqitet vetëm një regjistrim, kodi i librit 1, ndërsa këtu paraqiten të dhënat në formë tabele ku të dhënat paraqiten bashkë. Kështu mund të kaloj. Formulari është dizenjuar gjithashtu në çdo fushë është e dizenjuar, e formatuar dhe në mënyrë të veçantë, po ashtu për formularin është përdorur një sfond i caktuar dhe gjithashtu janë përdorur ato që quhen imazhe për ta bërë atë më të kuptueshëm dhe më të bukur. Nëse do të kaloj për shembull nga një regjistrim te tjetri, për shembull mjafton të klikoj te ky buton djathtas dhe kaloj te regjistrim 2, na jepet pikërisht regjistrimi për të dhënat e librit Ora e Zoparkut e Zia Çelës, që ka këto kopertinë, pra PAISBN, shtëpia e botimit ka kod 2, kategoria ka kod 2, titulli Ora e Zoparkut, autori Zia Çela, faqe 280, viti i botimit 2, përshkrimi jepet këtu. Këtu na kemi scroll bar vertikal, pra një shinë vertikale për të parë më mirë përmbajtjen e fushës përshkrimi, sepse vendi nuk del. Autori i librit, titull dhe autor është Ora e Zoparkut Zia Çela, furnizimi fillestar 700 libra, gjendje magazin 603, shitje 97, tatimi 8.099 euro, vlera në bruto 590.73 euro, vlera neto 523.335.4, kështu me radhë çmimi dhe gjithashtu edhe fushat të tjera të cilat mund t'i kem shtuar për arsye prove. Kështu duke kaluar nga një regjistrim në tjetër, unë shikoj, navigoj nëpër të database dhe po ta vëmë re pasqyrimit të dhënave dhe
shikimi i çdo të dhënie është më i thjeshtë dhe sigurisht është më i bukur. Por si krijohen format? Për të krijuar format, unë pikërisht do kaloj në menun Create, në seksionin Form, unë këtu kam pikërisht seksionin e formularëve. Formularët mund të ndërtojnë në mënyra të ndryshme, por ka disa mënyra të cilat janë më të thjeshta dhe disa mënyra të cilat janë më të komplikuara dhe kryesisht për profesionistët. Në rastin tonë, nëse do klikoj për shembull në një objekt, kjo është mënyra më e thjeshtë dhe mund të klikoj tek objekti kategoria, pra tek tabela kategoria, unë mund të krijoj direkt një formular për këtë tabelë. Dhe kjo është mënyra më e thjeshtë. Pra klikoj tek kategoria, shkoj tek form dhe menjëherë më krijohet një formular i posaçëm për objektin kategoria. Po të vëmë re, në momentin që unë kam krijuar një form, më paraqitet kjo form dhe këtu them që jam në modalitetin ose në opsionin Layout View, sa herë kur krijohet një objekt, një form në rastin tonë, po të shkoj te butoni View, unë këtu kam 3 opsione: Form View, Layout View dhe Design View. Form View për të parë të dhënat e tabelës, pra klikoj te Form View dhe kjo është forma ime. Këtu në seksionin fund, te Records, ne mund të kemi navigimin për këtë nëm tabelë, sepse kjo është një form e cila është një form split form pak a shumë, ndërsa këtu më poshtë kemi regjistrimet për tabelën bazë ose për regjistrimin për unë shoh regjistrimet tek e tek. Pra këtu kemi Records, butonin që kalon në fillim në regjistrimin e parë, butonin në regjistrimin e fundit, butoni Next Record tjetër, butoni Back, që nuk është aktivizuar sepse jemi te regjistrimi i parë, dhe butoni New Record. Po të shkoj tek ky buton Next Record, menjëherë kaloj në regjistrimin e dytë, roman, letërsi shqipe, dhe kësaj kategorie i përkasin gjithashtu këta tituj librash. Te treshi kemi treshi tregimit të novela letërsi e huaj, i përkasin këta tituj regjistrimesh. Dhe kështu unë navigoj në portoform dhe kam krijuar një formular në mënyrë direkte. A është i formatuar formulari? Nuk është i formatuar. Formatimin e formularëve do shohim pikërisht në mësimin tjetër. Sot do merremi me mënyrat e krijimit të formularëve dhe disa opsione që kanë të bëjnë me manipulimin e këtyre regjistrimeve dhe fushave tek formularët. Pra, unë kam krijuar një formular me emrin kategoria sipas mënyrës së parë. Mënyra e parë kishte të bënte pikërisht me form. Mbyllim. Nëse do të ruaj të formular, e mbyll dhe kam opsionin Do you want to save changes to the design of form kategoria? Nëse do të ruaj, japim yes, nëse jo. Atëherë unë po jap jo, sepse mund të krijoj një formular tjetër. Atëherë një mënyrë tjetër për ndërtimin e formularëve, e cila është më profesionale, është pikërisht form design. Nëse klikoj te form design, kaloj pikërisht në modalitetin design view. Pra jemi te view, në design view dhe kemi bosh pikërisht të formular. Menjëherë kur unë klikoj te ky opsion, pra në create dhe form design, më shfaqen disa menu të tjera, siç janë design, arrange dhe format. Secila nga këto menu kanë funksionin e vet. Design ka kuptimin e mund të dizenjoj, mund të vendos objekte të ndryshme kontrolluese për shembull në formularin tim. Arrange ka të bëjë me renditjen e fushave që do plotësoj, format ka të bëjë pikërisht me formatimin e çdo fushe që unë plotësoj. Gjithashtu, në krahun e djathtë më shfaqet pikërisht një dritare e posaçme field list. Në këtë dritare më shfaqen objektet, siç janë për shembull furnizimi i ndryshuar, kategoria, librat pas 2015 shtëpia botuese. Mjafton të shkoj për shembull në një tabelë, për shembull furnizimi i ndryshuar me 40%, ose mund të shkoj për shembull përsëri te kategoria. Te kategoria unë mund t'i marr fushat dhe t'i insertoj direkt në formën time. Atëherë zgjedh kodin, e marr dhe e çoj diku këtu me plus, menjëherë kam shtuar fushën kodi dhe kjo fush gjithashtu mund të formatohet. Pra kodi mund të formatohet. Unë mund të shtoj edhe një titull në mënyrë të pavarur, pra kjo është mënyra më profesionale për ndërtimin e formularëve. Unë këtu po ndërtoj një formë në mënyrë të pavarur, jo direkte, por ajo varet pikërisht nga përdoruesi.
Kështu mund të shtoj dhe fusha të tjera, për shembull K kategoria, e marrim, selektoj fushën K kategoria, e marr dhe e lëshoj në fushë pamje dhe mund të manipuloj pikërisht me secilën. Këtu është emri i fushës, aty është e dhëna te K kategoria. Marrim dhe kollojnë e letërsisë, edhe këtë, ose mund të marrë të treja dhe të insertojnë në mënyrë njëkohshme. Gjithsesi, këtë po e marr për shembull këtë lloj formulari. Ky është një formular i cili është pak më i lodhshëm sepse por i lë hapësirë më shumë përdoruesit për të manipuluar dhe për të bërë një dizajn të caktuar për sa i përket formularëve. Në këtë rast, unë mund të vendos gjithashtu edhe opsione të tjera për sa i përket këtij formulari. Për shembull, mund të vendos një titull, po të klikoj te kjo title, menjëherë më vendoset një header, pra një kokë, një krye për këtë formular. Form 1, mund të them për shembull këtu kemi të bëjmë pikërisht me formularin kategoria, unë këtu them kategoria. Duhet seksuar për sa i përket formularëve, ne atë kemi dy lloje, formular të thjeshtë që kanë të bëjnë me fusha vetëm për një objekt dhe formular të përbërë që kanë të bëjnë me fusha mikse, ku marrin fusha nga objekte të ndryshëm. Në qoftë se këtu kam kategoria, kam marrë fusha vetëm nga një objekt, për shembull nga objekti kategoria, në këtë rast unë i vë emrin kategoria, por mund të shtoj edhe fusha të tjera që kanë të bëjnë pikërisht me librat. Atëherë këto fusha mund t'i rregulloj dhe mund t'i formatoj, duke i selektuar të gjitha njëkohësisht. Të arrange, zgjedh opsionin stackit dhe në këtë mënyrë të gjitha këto fusha më vendosen në mënyrë të rregullt. I selektoj në mënyrë uniforme dhe i zhvendos aty ku të dua unë. Por unë mund të shtoj gjithashtu edhe fusha nga tabelat e tjera, siç janë për shembull siç është objekti librat, dhe këtu mund marr vetëm për shembull titullin dhe autor. Lë titulli i librit, e shtoj, marrim dhe lë autorin e librit. Përsëri e shtoj në fushë pamjen e formularit në pamjen design view. Edhe këto gjithashtu, përsa i përket librave, mund t'i rregulloj në mënyrë të njëtrajtshme, ose mund t'i zhvendos pikërisht këto që quhen labels ose emërtimet e fushave, kutizat mund t'i vendos në vendin që unë dua. Meqense kemi të bëjmë me fushat që përkas një tabele tjetër, mund të bëja këtë dizajn dhe po të vëmre, shohim që na ushtuan dhe dy fushat e tjera. Mirë, po ku i shoh të dhënat, ku i shoh produktin në përfundimin e tabelës, dhe te kategoria unë mund të bëj një formatim paraprak, për shembull vetëm në ngjyrë, shape fill, po japim një ngjyrë e gjelbër pak a shumë të tillë, dhe kategorinë mund ta zhvendos pak në mënyrë të tillë, dhe kështu kam krijuar një formular me emrin kategoria, ku ka 3 fushat përkatëse të tabelës kategoria dhe 2 fushat të tjera nga tabela libri. Për të parë rezultatin dhe produktin, se çfarë kam bërë deri tani, unë të gjëra lexoj pikërisht te menuja Home, butoni View dhe shkoj te butoni Form View. Në Form View shoh pikërisht rezultatin. Po të vëmre, tu kemi një form të formatuar ashtu siç unë e bëra, siç veprova në pamjen Design View, jo të formatuar dhe aq mirë, po gjithsesi është e rregull. Shkoj përsëri në butonin View, shkoj në opsionin Design View dhe këtu mund të bëj rregullime të tjera. Në pamjen Design shohim që kemi 3 seksione kryesore. Seksioni i parë Form Header, selekto duke klikuar te Form Header. Seksioni i dytë Detail, selekto duke klikuar te Detail dhe fushës mund të jap një ngjyrë të caktuar, për shembull selektova me Detail, unë nxi ky seksion, shkoj tek menuja Format, shkoj në Shape Fill dhe mund të jap një ngjyrë të caktuar, për shembull po jap një ngjyrë blu. Pa i kam dhënë një ngjyrë blu, nuk më duhet kaq e zgjatur forma dhe kaq me sipërfaqe të madhe, e zvogloj, zvoglimi bëhet duke shkuar në periferi, në kufirin e djathtë, mausi më kthehet në formën e kryqit ortodoks, klikoj, në momentin që klikoj, shohim që nxjihen rulers, themi ne, rulers
rulersi ose vizorja sipërme dhe vizorja e majt, dhe shvendosem majtës duke zvogëluar gjerësinë. E njëjta gjë ndodh edhe me dimensionet e seksionit të fundit, që është form footer. Te form footer mund të zgjedh një ngjyrë tjetër, e selektoj form footer, pra po kaloj pak a shumë në opsione e formatimit, thjesht për të patur një qartësi në form footer. Shkoj edhe një herë në shape fill të menuja formatin në shfaqet dhe zgjedh një opsion blu e errët. Te form footer nuk vendos një titull, kështu unë mund të formatoj çdo fushë, por formatimin do ta shohim në mësimin pas ardhjes. Atëherë unë këtu kam krijuar një formular me këto fusha, ku fushat mund t'i shtoj dhe mund t'i haj dhe mund t'i heq sipas dëshirës sime. Pra, heqja dhe shtimi i fushave ka të bëjë pikërisht me dëshirën e përdoruesit, pra me preferencën e tij. Kuptohet që të dhënat janë të relacionalizuara, tabela kokode ose objekti kokode që lidhur me objektin librat, kështu që një regjistrim i caktuar tek kategoria i mund t'i përkasin regjistrimet të tituj të caktuar të tabelës së dytë. Për arsye sepse kemi relacionalizim të këtyre të dhënave. Shkoj edhe një herë në menun Home, View dhe shohim që pikërisht kjo do jetë pamja e formularit tonë. Pra kemi krijuar një formular pikërisht me emrin si titull kryesor kategoria, por nuk e kemi ruajtur formularin dhe ka këtë dizajn. Shohim që formulari pak a shumë është i lezetshëm, i rregullt, mund të bëni informatimet e tjera, por do t'i shohim në mësimin pas ardhjes. Atëherë e ruaj formularin, te save, me një mapë dritarja save as, në formë ne mund vendos pikërisht emrin, për shembull kategoria, mund vendos emrin, kategoria, emra zakonisht vendos i vendos me të mëdha në mënyrë që të dalloj më mirë, kategoria, librat. Meqense kemi fusha nga 2 objekte të caktuara. Japim OK dhe vëmë re që formulari mori pikërisht këtë emër. Siç edhe e shohim, ky formular është i paraqitur në këtë mënyrë. Ne mund të kalojmë me 3 pamje kryesore. Në view ne shohim pikërisht të dhënat ku dhe mund të shtoj të dhëna për të kaluar nga një dhënë në një tjetër, pra për të naviguar në këtë formular. Unë navigoj pikërisht tek rreshti records, pra te ky rresht tek ky toolbar, te ky rreshti regjistrimeve. Ne shohim në formular që kemi një regjistrim nga 14 në jepet njoftimi, pra 1 of 14, dhe kështu kaloj nga një regjistrim në tjetrin. SE letërsi shqipe, treshja është roman letërsi shqipe ora e Zoparku Zia Qela, 4 është përsëri roman letërsi shqipe Matilda Brunita Zllami, dhe kështu kaloj nga një regjistrim në një regjistrim tjetër. Vëmë re që kategoria nuk ndryshon pa kaluar të gjithë titujt përkatës të një regjistrimi të caktuar. Shkoj edhe një në pamjen design view. Në këtë pamje gjithashtu neve mund të vendosim një masi tjetër shkrimi, pra mund të vendosja një shkrim me masi më të madhe për titujt e fushave dhe me ngjyrë tjetër, për shembull, selektoj vetëm këto fusha duke mbajtur shiftin shtypur. Klikoj tek fushat. Në këtë mënyrë unë mund të zgjedh një ngjyrë tjetër shkrimi më të theksuar, për shembull shkrimi bold, një masi tjetër shkrimi, për shembull 11 shkrimi, dhe ose 12 po la, ose mund ta zmadhoj akoma edhe më shumë, 12, dhe mund të zmadhoj pak, të zgjeroj pak të fusha, përsa i përket në mënyrë përsa i përket gjerësisë së tyre, për faktin e thjeshtë na duket komplet teksti i fushës, teksti titullit të fushës. Mund t'i japim gjithashtu një ngjyrë tjetër këtyre fushave e emërtimeve, për shembull mund t'i japim një ngjyrë gri dhe ngjyrën e shkrimit mund ta marrim një ngjyrë blu e errët. Në këtë mënyrë kam formatuar vetëm të fusha, shkoj në pamjen view, shkoj në pamjen form view dhe kjo është pak a shumë deri tani forma që un kam përftuar. Duhet theksuar që të dhënat janë një lloj, si të forma ime kategoria librat edhe të forma librat, por sa i përket të dhënave që përfshihen dhe tek forma librat. Nuk ka rëndësi struktura e formës, nëse e ka të njëjtat fusha, këto fusha, të dhënat e këtyre fushave do të jenë një lloj.
si tek forma ime aktuale, për shembull tek kategoria librat, ashtu edhe të dhënat tek fushat e njëjta tek tabela librat. Besoj se kam qenë një qartë. Kjo ishte një mënyrë tjetër e ndërtimit të formularëve. E mbyllim formën dhe për çdo ndryshim, ne do japim yes. Presim pak. Pra do të nërojnë ndryshimin e dizajnit të formës kategoria libra, nëse po, nëse jo, jo. Pra nëse po, yes, nëse jo, no, nëse nuk do të bëjmë asnjë veprim me cancel. Japim yes për të ndryshim dhe kështu kam përftuar një objekt tjetër, kam krijuar një objekt tjetër me emrin kategoria libra, ku ky objekt është një form. Po të vëmë re në morinë e objekteve që kam në database-in tim, un kam tabela bazë, kam pyetësor të tipave të ndryshëm, kam gjithashtu dhe formular ose forma. Shikojmë një mënyrë tjetër të ndërtimit të formave. Po të shkojmë te create dhe te opsioni blank form, do të dalim tek është e njëjta mundësi e krijimit të formave si tek opsioni form design, vetëm se tu dalim në pamjen form view. Pra siç shohim, forma është bosh. Dhe po të shkojmë te menuja home dhe butoni view, shkojmë në pamjen design view, dalim tek e njëjta gjë. Besoj se jam i qartë për të gjë dhe do veprojmë një lloj siç veprojmë tek forma, tek formulari, tek opsioni form design. E mbyllim dhe japim no për faktin e thjeshtë sepse nuk do bëjmë asnjë veprim. Mënyra më standarde ku edhe unë veproj shumë me këtë, është një mënyrë mjaft eficiente, mund të themi, që lehtëson mjaft punën në ndërtimin e formularëve, është pikërisht opsioni Form Wizard. Një opsion shumë i rëndësishëm, po të shkojmë tek opsioni Form Wizard, ku dhe këtë opsion do shohim, të tjera thjesht do i përmendim sepse logjika dhe mënyra e ndërtimit është e njëjtë. Pra, në momentin që kam klikuar në Form Wizard, më hapet drejtarja Form Wizard. Te kjo drejtare, unë këtu kam hapin e parë, hapi i parë, pikërisht përmban këto opsione. Which fields do you want on your form? Pra, çfarë fushash dëshironi në formën tuaj? You can choose from more than one table or query. Pra, ju mund të zgjidhni më shumë nga një tabel ose pyetësor. Dhe në kutizën table queries, në këtu, po të hap të kutizë, kam të gjithë morinë objekteve që kam krijuar. Pra, ne mund të ndërtojmë forma nga tabelat bazë, mund të ndërtojmë format nga pyetësorët e thjesht, mund të ndërtojmë forma nga pyetësorët e përbërë, dhe kur ndërtojmë forma nga një tabel e thjesht, ne themi është një formë e thjesht. Kur ndërtojmë forma nga pyetësorët e përbërë, ne kemi një formë të përbërë. Po unë mund të marr fusha nga shumë tabela njëkohësisht dhe përsëri krijoj një formë të përbërë. Unë do ndërtoj të njëjtën formë si me emrin kategoria librat 2 për shembull, me të njëjtat fusha. Si do veproj? Do zgjedh pikërisht në fillim objektin që është një tabel, objektin kategoria, dhe këtu në seksionin Available Fields, pra fushat të mundshme për të përdorur në formular, unë ndikaloj këto fusha me butonat me thonjza me butonat me thonjza të drejtuar djathtas, pra të tillë, me këtë butonin tek kaloj fushat e përzgjedhura tek nga zona Available Fields në zonën Selected Fields, pra ku unë përzgjedh fushat për formular, ja për shembull zgjedh kollojën e letërsisë dhe mund ta kaloj pikërisht nga krahu tjetër. Do të zgjedh ka kategoria e kaloj, zgjedh kolloj letërsisë e kaloj. Nëse do t'i kaloj fushat përsëri në zonën e Available Fields, pra do t'i heq, i kaloj me këtë butonin e kundërt, pra në krahun tjetër. Mund t'i kaloj të gjitha fushat sipas ditës njëkohësisht me 2 thonjzat ose me 2 thonjzat në të drejtuar majtas, i kaloj në krahun e majt. Pra, për t'i kaluar fushat që do bëjmë pjesë në formular nga zona Available Fields në zonën Selected Fields, mund përdor një nga këto 2 butona. I kaloj të gjitha këto fusha, siç vepron tek formulari i parë kategoria librat. Tani më qenë se unë kam marrë vetëm tabelën kategoria, unë përzgjedh një tabel tjetër këtu dhe do marr dhe tabelën librat. Te tabela librat unë kisha dhe 2 fusha të tjera. Pra kisha fushën titulli i librit dhe autori. Mos gaboj, lë titulli i librit e kaloj dhe lë autori i librit e kaloj. Në këtë mënyrë unë kam marrë 2 tabelat kategoria dhe librat, pra po ndërtoj një formular mix me fusha mikse, pra një formular të përbërë.
Pasi jam siguruar për fushat që do bëjmë pjesë në formular, në këtë hapin e parë kalojmë me next në hapin tjetër. Kalojmë në hapin tjetër. How do you want to view your data? How do you want to view your data? Pra si dëshironi të shfaqni të dhënat? Do të shfaqni të dhënat sipas tabelës kategoria apo sipas tabelës librat. Ku kategoria do jetë tabelë parsorë, themi ne, ndërsa libra do jetë tabelë dytësore nëse unë zgjedh kategoria. Nëse unë zgjedh librat, libra do jetë tabelë parsorë, ndërsa kategoria do jetë tabelë dytësore. Meqense unë në formën e parë kam titulluar kategoria librat, ku kategoria ishte tabela kryesore, atëherë unë po zgjedh kategoria. Dhe po të vëmë re, këtu kemi shënimet form with subforms. Do të thënë form me non-form. Pra kemi një formular të përbërë. Atëherë, po të vëmë re, shohim që kemi kaluar në një hap shumë të rëndësishëm ku personi ose përdorësi që po krijon database do të ketë një uri të mira për sa i përket koncepteve të databasit dhe formularëve të thjeshtë të përbërë apo edhe të pyetësorëve të thjeshtë të përbërë. Next kalojmë në hapin tjetër. Kalojmë në këtë hap ku kemi shprehjen what layout would you like for your subform. Pra what layout would you like for your subform? Çfarë mënyre shpërndarje dëshironi për të dhënat në formën tuaj? Nëse doni tabular, nëse doni datasheet. Po datasheet e mira është të lëmë opsionet që zgjedh vetë programi, pasi ai gjithnjë do zgjedhë më të mirën. Japim next. Çfarë titulli doni të vendosni për formën tuaj? Unë këtu për kategoria, ndërsa të subform, si të nën forma për thjesht librat. Pra kategoria nën forma është librat. Dhe më poshtë kemi dy opsione, open the form to view or enter information, pra hap formën për të parë apo dhe të futur informacion, ose të futur informacion, ose modify the form design. Nëse unë do zgjedh opsionin e parë, më njëherë unë kaloj në pamjen form view, pra unë shoh të dhëna dhe mund të shtoj të dhëna. Nëse dua të zgjedh opsionin modify the form design, unë nuk kaloj në pamjen form view. Nëse do zgjedh opsionin modify the form design, pra këtu unë nuk kaloj direkt në pamjen form view, por kaloj në pamjen design view, ku mund ta modifikoj akoma dhe më shumë formën. Po e lë këtu të modify the form design dhe japim finish. Në këtë mënyrë forma ndërtohet në mënyrë automatike sipas opsioneve që unë kam zgjedhur. Kur na ngelet për detyrë, mund të bëjmë disa formatime paraprake për një estetik dhe një paraqitje më të bukur. Presim pak. Pra, në këtë mënyrë kemi kaluar në pamjen design, te form footer mund ta rris pak, këto janë opsione formatime, do t'i shohim në mësimin e pasardhës. Form footer e rris pak pikërisht zonën footer, pra fundin e formës, këtu te kategoria që është pikërisht kjo që quhet headeri ose kreu, koka e formës, ku është vendosur pikërisht titulli, kategoria. Edhe këtu te kategoria unë mund ta formatoj, pra këtë formular, te format, japim një ngjyrë jeshile hapur si tek forma e parë, te detail, te trupi i formës mund ta formatoj me një ngjyrë blu e hapur për shembull, ose më të mbyllur. Të tillë. Po, ndërsa tek form footer mund të zgjidha një ngjyrë blu e thellë. Këto kuptohet janë në shijen e përdoruesit dhe atëherë shkojmë tani pasi jam siguruar tek kodi kë kategoria, këtu janë emrat e fushave, ashtu siç ne kemi krijuar, ndërsa ndryshe këto emrat e emërtimit të tyre do duken pikërisht në pamjen form view, sepse si caption kanë një emërtim tjetër. Atëherë kë kodi, kë kategoria, kë lloj letërsisë mund t'i formatonim ndryshe, bold shkrimi për shembull, masi shkrimi 12. Këtu kemi të bëjmë me tabelën e parë, që është tabela parësore, me fushat e tabelës parë, që është fusha parësore, dhe këtu gjithashtu mund të jep edhe një ngjyrë shkrimit, një ngjyrë për shembull, një ngjyrë blu e thellë. Dhe në këtë mënyrë unë kam formatuar formën në këtë mënyrë, ndërsa librat po zgjedh një ngjyrë tjetër, bold shkrimi, madhësi shkrimi po e zgjedh 14 për shembull, në mes ose në qendër ose
i pozicionuar djathtas mund të ishe titulli në mënyrë të tillë dhe formatoj sipas dëshirës sime për rregullimet e duhura. Thash për janë formatimet të shpejta, pasi për formatimin do merrem në mënyrë të detajuar në mësimin pasardhës. Po, paka shumë këto, ky është dizajni që kam zgjedhur unë për të formular, te form footer mund vendosja shënimet e tjera. Gjithsesi, për arsye kohe nuk po i vendos tani. Shkojmë te menuja Home, shkojmë te Form View dhe vëmë re që kjo është forma jonë. Nën forma me emrin librat ka nën titull, pra ka këtë titullin me emrin librat dhe shohim që të dhënat janë në pamjen, pra janë të shpërndarë në formën Data Sheet View, domethënë si një tabelë në programin Excel. Dhe kjo është akoma dhe më domethënë se ne këtu kemi një formular të përbërë ku çdo regjistrimi i përkasin shumë regjistrime të tabelës librat, çdo regjistrimi të tabelës kategoria i përkasin shumë regjistrime të tabelës librat. Për shembull, këtu kemi fushën K kodi, K kategoria, K lloj letërsisë. Për kategorinë SE dhe lloj letërsisë, letërshi shqipe, ne kemi pikërisht to regjistrime që i përkasin librat. Kemi librat koha përzime ndryqim kullës dhe sende qendrët e fati e Ardian Vebiu. Edhe këtu mund të shtoja të dhënat e tjera për sa i përket këtij formulari. Të dhënat e tjera nëse do i përkasin kategorisë SE dhe letërsisë shqipe dhe llojit të letërsisë shqipe. Besoj se kam qenë i qartë, nuk po zgjatim më tej, sepse plotësimin e formularëve dhe të dhënave të formatuara, gjithashtu dhe fushave të formatuara do t'i shohim në mësimin pasardhës. Ky ishte një model tjetër, edhe emrin e formularit unë mund ta ndryshoj, e mbyll, i japim yes. Ky ishte një model tjetër, një formulari, një lloj tjetër dhe me emrin kategoria, unë këtu mund ta riemërtoja, pra kategoria i japim rename dhe mund t'i vendosja emrin kategoria librat. Me qenë se kemi një formular të përbërë kategoria librat 2. Shohim që kemi dy formular që kanë të njëjtat fusha, por me dizajne pak a shumë të ndryshme, sepse i kemi ndërtuar në sipas llojeve të ndryshme. Kjo është një mënyrë më e dur, mund të themi një mënyrë profesionale, shumë profesionale dhe që unë e përdor më shumë, por përdoruesi e ka vetë në dorë se si mund t'i krijojë këto formular. Një formular të tjerë mund të kishim format e navigimit, pra ku ne lundrojmë nëpër fusha, sipas krahut majt, sipas krahut djathtë, kur ato janë pozicionuar sipër e kështu me radhë, sipas tabeve të caktuara të renditura në krah të ndryshëm të formularit të trupit, por kemi edhe format të tjera të tipeve multiple items, data sheet, split form, edhe kjo është një form shumë e përdorur. Pra, nëse do të jetë për shembull tabela në kategoria, shkoj tek opsioni tek opsioni more forms dhe këtu zgjedhem opsionin split form. Vëmë re që forma krijohet në mënyrë automatike. Pra, edhe te ky lloj formulari mund të na krijohet një formular i përbërë, por na krijohet direkt. Mjaft i përdorshëm dhe ky lloj tipi formulari. E mbyllim, japim no, pasi ne kemi krijuar dy formular të tillë të kategorisë. Të dhënat janë një lloj si të kategoria libra 2 ashtu edhe kategoria librat. Nuk ndryshojnë vetëm mënyra e paraqitjes së tyre. Shkojmë te menuja Create, More Forms, kemi edhe dy formular të tjerë të tipit grafik, pra pivot chart dhe pivot table, të cilat i përkasin mësimeve më të avancuara do t'i shohim në mësimet pasardhëse. Miq të dashur, ky është mësimi për sa i përket mënyrës së krijimit të formularëve. Në momentin që unë hap një formular dhe shkoj në pamjen Design View, unë gjithashtu mund ta modifikoj formularin në design dhe në formatim. Duhet theksuar që në momentin që unë shkoj në Design View, me njerë më shfaqen menu të tjera që i përkasin formatimit dhe dizajnit të tyre, si dhe mënyrës së renditjes së këtyre fushave në trupin e formularit ton.
këto mënyra formatimit dhe dizajnit do i përkasim mësimet të mëvonshëm. Unë këtu po e mbyll të mësim. Miru pafshim, miru takofshim në mësimet e tjera. Mos harroni të vizitoni për më shumë informacion, ku do të gjeni të njëjtat video edhe në website-in tim. Në website-in tim me adresë altini infotech.com, pra www.altiniinfotech.com. Kështu shkruhet, kjo është adresa. Këtu do të keni të sqaruar të gjitha mësimet, por do keni edhe informacion plus, skedar të ndryshëm, të detajuar këto sipas kategorive të caktuara. Pra, pikërisht mësimet janë të kategorizuar sipas kategorive të caktuara, ku këtë mësim ju do ta gjeni pikërisht në kategorinë Akses 2010 me Altinin, pra mësime rreth Akses 2010, që është një kategori që paraqet playlistën e mësimeve në Akses. Miru pafshim, miru takomshim në mësimet e tjera.